edhe Hana do të di o djeli do të këtë pasi për qarkë saj rrugëmili si Shqipëria një vend nuk ka fusha qanë kodërat blerta po me gazdvek të ishtjel pranver e në një qiel për tërë të vëllum si nga ingrihen e li pjeshk e malet blerume e mi këto male e pjeshk reshnike lejnë maneja të djelë si zana harmë të cilë dhe për herë besnike janë bërnën në fise tona aty lejnë po tosk e gek si dy rezen flak një djeli por dhe si dyrë fe që shkojnë të i djek kur shkrepreja në alprej qeli e dini prujtë armiku Sar presogu I shqiptar, drilë të togëm, që më ndeti, e nisen malet plake shkëndia, ka I frikushëm si tërmeti aty më rrin, ku e thret liria, shkon dhe plunin pra, shqypni. E ngëri e balin si mërët nesh, se me tjen që ketin qi, nuk mund që është kur, rëpnesh e pur, shqiptar, kush do që I thot vetë? Dhe gjitha në të ka beshe be, për liri, e për atë dhe, me dhan jetën ka babe, pra dhe hana dhe të di, edhe djeli dhe të ke pasin, për kjarkë se rukuvije, si Shqipnia jonë, një vend nuk ka, rnof shë kjofsh, Kosovë, Shqipni, rnof shë kjofsh për herë si vera, e me dije, e me liri, një jetës, të shtofë të njerë.